të dashur miq, fare pak kohë na ndan nga ndryrimi i viteve. Viti i ri 2020 po troket në dyert tona. Ndaj edhe un me këtë rast ju uroj ju familjeve, miqve, të afërmëve tuaj, por dhe mbar shqiptarve kudo që janë, gëzuar vitin e ri 2020. Një vit plot shëndet, suksese, gëzime dhe të mira për mbar shqiptarët. Viti që lëm prapa 2019 ishte për ne një vit jo i brisht, por më i brishti i të gjitha viteve të tre dekadave. Në fakt, ky vit ishte viti më i zi në historinë 30 vjeçare të pluralizmit politik shqiptar. Ky ishte një vit i zi, sepse këtë vit, me këtë qeverisje, Shqipëria dhe shqiptarët shenuan një seri të pafundme rekordesh të zeza, për të cilat Shqipëria një lloj si në kohën e Enver Hoxhës do të cilësohej delja e zezë e Evropës. Dhe si asnjëherë tjetër në historinë e saj do të cilësohej, etiketohej si narkoshteti i parë dhe i vetëm në Europë. Viti 2019 ishte një vit i zi për Shqipërinë dhe shqiptarët, sepse këtë vit Shqipëria u ngjit në çatin e botës për vjedhjen e qytetarëve shqiptar nga qeveritarët e tyre, pra nga korrupsioni. U bëj thirrje shqiptarëve sonte, le të mendojnë për një moment se çfarë u ndërtuar këtë vit në Shqipëri. Madje do të thosha, çfarë u ndërtuar përveç pllakave të disa sheshëve gjatë 6 viteve në Shqipëri, me PPP-t, tendrat, tatimet, u shpërdorun, u grabitën miliarda euro. Vetëm 3 deputet Partisë Socialiste me famozin Bazhanak, frangu të Edi Rams, fituan 430 tendera. Shqipëria këtë vit u shpall vendi me rrogën më të ulët në Europë. Vetëm 6 vite më parë Shqipëria linte mbrapa në rrogën mesatare 7 vende të rajonit. Këtë vit shqiptarët janë aktualisht më të varfrit e këtij kontinenti, por çmimet i kanë më të larta se çdo vend tjetër i Ballkanit. Shqiptarët këtë vit njohën një rrokullisje të arsimit, shërbimi shtetësor, me 111 vende ra garancia për investimet e huaja. Më keqja, Shqipëria u damkos si qendër operacionale e organizatave kriminale të Europës dhe të botës. Miq, këto deklarata nuk i vinë nga armiqtan. Jo, këto deklarata vinë nga miqtan më të mirë,
partner tanë më të besur dhe janë dëshmi e një realitetit mërësisht të hidhur të shqiptarve. Viti 2019 ishte një vit i zi për Shqiprinë dhe shqiptarët, sepse këtë vit projekti ynë ën rajon më bukur e integrimit të Shqipërisë në Europë, ëndra Shqipëria si Europa, mori goditjen më të rëndë. E vërteta është se që nga viti 2015, çdo vit, ne kemi marrë një jo të qartë për hapjen e negociatave, pavarësisht se çdo vit monstra e integrimit betohej dhe stërbetohej se negociatat do hapen. Madje, para një viti, ai festoi me fishekzare fanfarë se negociatat u hapen. Por këtë vit, ne morëm një jo me germa kapitale nga shumicë e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Një jo pa fat, një dënim pa fat, sepse kreu i Meduzës gjëbëri një nga një të gjitha standartet që u arritën në përpjekjen e jashtëzakonshme të shqiptarve për të afruar me Bashkimin Evropian, sepse ai shënoi apo kaloi nga një rekord i zi në një rekord tjetër të zi në procesin e integrimit. Ky vit, ky dështim i madh, është një kushtrim i jashtëzakonshëm për shqiptarët. Të ngrihemi, të hedhim me një anë këtë regjim dhe të hapim rrugën e Shqipërisë drejt integrimit të plot në Bashkimin Evropian. Viti 2019 ishte një vit fatal për demokracinë shqiptare të brisht. Këtë vit demokracia në Shqipëri hyri në agoni, bëri prapaktheu, bastardi i vllokmenëve hoxhist me një gjakftofsi kriminale, zëvendësoi në Shqipëri sistemin e demokracisë me sistemin monist. Ai zhvilloi për herë të parë pas 30 vitesh, pas rënjes së perdes hekurt, zgjedhjet e para moniste në Europë me gru shteti, brenda shtetit, mori një nga një në dhunim flagrant të kushtetutës, të gjitha pushtetit. Në kulmin e zis kombëtare, ku ne humbëm aq shumë njerëz nga tërmeti, xhelati fjalës së lirë do miratonte me urgjencë ligjin gjotin kundër fjalës së lirë për t'i dhënë asaj një goditje fatale. Në këtë aspekt, të gjitha këto ndryshime regresive, të cilat largojnë me shpejtësi të madhe Shqipërinë nga vendet e lira të Europës dhe të botës, do të jetë një kushtrim i madh për ne të ngrihemi me guxim, të mbrojmë liritë tona,
pavarësisht nga çmimi që mund të kërkohet, mbrojtja e lirisë. Por ne që kemi vujtur aq shumë për te, që kemi njohur monizmin, është e vlefshme për çdo çmim. Viti 2019 është një vit i zi për Shqipërinë dhe shqiptarët. Sepse këtë vit Edvin Kristaq zografi vazhdoi me vendosmëri zbatimin e politikës së Vasu Çubilloviçit për pastrimin etnik të Shqipërisë nga shqiptarët. Këtë vit shqiptarët renditen të dytët në botë për vendimin e tyre për të larguar nga Shqipëria. Dhe kjo jo se Shqipëria nuk është një vend i bukur, me potencialet jashtëzakonshme, por kjo sepse kjo monstre vërtet e shpresës shqiptarve, vretate në çdo skaj, në çdo qoshe, në çdo shpirt, në çdo zemër të këtij vendi dhe të këtij populli. Kjo sepse me qëndrimin e tij papërgjegjshëm, rrokullisi shqiptarët në njerëzit me rroga më të ulta në Europë, më të varfër, mbylli dyert e shkollave për të varfrit, universiteteve për të varfrit. Burgos, dhjetra mijëra shqiptar për faturat e energjisë elektrike, gjë që se bën asnjë diktaturë, asnjë vend tjetër mbi tokë. Jo vetëm kaq. Shkatron më shumë se tërmeti. Banesa, biznese, të qytetarëve shqiptar pa çka se ishte betuar se do legalizoj që të gjitha. Për të gjitha këto, shqiptarëve u mbetet një alternativë, largimi, por megjithatë ky vit është gjithashtu një thirrje e madhe për shqiptarët. Për të gjithë ata të cilët i besojnë këtij vendi, të shpëtojnë Shqipërinë sa më parë nga ky shpresvrasës, për hir të tyre, të fëmijëve të tyre, të ardhmës së kombit shqiptar. Viti 2019 do të hynë historinë tonë kombëtare si viti tradhtisë së dytë të madhe nga Tirana zyrtare e Kosovës, shqiptarëve të Kosovës dhe çështjes shqiptare në tërësi. Këtë vit Edvin Kristaq zografi, ky tradhtar e sa toptaniri, u angazhua me të gjithë forcën e një shteti për coptimin e territorit të Kosovës dhe pasi dështoi si faqezi në samitin e Berlinit, ndërmori si vasali Beogradit përsëri nismën antikomtare të Jugoslavisë së re me emrin mask mini Schengen. Ai firmosin Novi Sad traktatin me 718 nene, me të cilin Shqiprin e shëndron
në një vend vasal të Beogradit, kurse Kosovës i futi thikën më të thellë prapa shpine. Në një akt të hapur, anti-shqiptar, anti-komtar, a i soli fantazmin e Serbisë së madhe në Tiranë. Në kratë të padronit të ti, nër mori sulmet më të egra, ndaj udhëheqjes politike të Kosovës, duke dëshmuar se ai ishte thjesht një skllav i Beogradit. Në një situatë të tillë, para akteve të tilla, asë një kombi që e truar nuk qëndronë duar kryq, po jep tradhtarit një minute më parë atë që meriton dhe atë që kanë marrë gjithnjë në histori tradhtarët e kombëve të tyre. Viti 2019 ishte vit i një fatkeqësie të madhe për Shqipërinë dhe shqiptarët. Një tërmet i rënd, goditi, Durrësin, Tiranën, Krujin, Lezhën, 51 jetë, u humbën në rënojat e ndërtesave që u shembën nga tërmeti. E vërteta, e hidhur është, se shumicë atyre, sot, mund të ishin midis nesh në rast se kjo narko qeveri me në krye kreu në Meduzës nuk do të dëshmoni neglijens dhe indiferens kriminale ndaj pasojave të tërmetit të 21 shtatorit. A edhe sot, shumice e tyre, pa asnjë diskutim, janë vrasje shtetërore. Por tërmeti, i 26 nëndorit, shkatroj me mira, banesa, palate, apartamente, objekte. Prej mëse 5 javësh. Ky njeri pa shpirt, shetit nga një shesh në një tjetër, nga një banes në një tjetër, duke hedhur vallën mbi fatkeqësinë, mjerimin e këtyre njerëzve të goditur. Dy ditë më parë, disbursoi 1 milion euro për hotelet që strehuan të dëmtuarit nga tërmeti. Kurse, përveç këtyre, ka dhënë familjeve të viktimave në total rreth 63.000 euro. Dhjetra mira, qytetarë shqiptarë, burra, gra, fëmijë, të moshuar, të smurë, kalojnë sonte natën në çadrat improvizuara me lecka dhe qese plastmasi, e plastmas, në këta acar, me minus disa grad, pa marrë asnjë lloj ndihme, nga shteti tyre, nga njeriu që u premtoi sistemimin hotele me 5 yje, nga njeriu që kalon nga sheshin shesh nga apartamenti në apartament, si cub, mashtron në të gjitha ndihmat dhe po përgatit mega skemen për vjedhjen më të madhe që ka njohur Shqipëria gjersot me ndihmat e për të dëmtuarit e tërmeteve. Ndaj dhe thirrja ime është
për të gjitha vendet mike, ndihmoni Shqiprinë, por ato ndihma, bëni gjithçka të mos kalojnë për duart e këtyre hajdutëve, por të shkojnë direkt tek qytetarët në nevojë. Miqtë mi, viti 2019 i tillë ishte, por viti 2019 do të na ftojë ne të gjithëve të bashkohemi që ky vit të mos na kthehet në 2020-ën. Por 2020-a të jetë një vit i bardhë, një vit i mbarë, një vit siç e duam, në të cilin Shqipëria dhe shqiptarët të shpëtojnë nga rekordet e zeza, të çelin rrugën e bllokuar drejt Evropës, kombi të qëndrojë i bashkuar në idealet e tij europiane. Shqiptarët të frymzuar nga parimet e lirisë, por dhe në shembullin e bolivianëve që përmbysën narkoshtetin e tyre, të paketojnë zografin bis apo e sa toptanin në Beograd, të rikthejnë në Shqipëri vlerat e lirisë dhe demokracisë. Duke përfunduar, ju uroj miq të dashur, shëndet, gëzim e mbarësi për vitin e ri 2020, gëzuar.